السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Në hutben e kaluar ju tregoja për Hazret Osman bin Maz'unin radhiyallahu anhu dhe përfundova fjalën duke thënë që ai ishte i pari që u varros në Jannatul Baqi, pra në varrezën Jannatul Baqi. Varreza Jannatul Baqi si u themelua, edhe këtë dua t'ju tregoj disa të dhëna historike. I dërguari Allahut sallallahu alaihi wasallam kur erdhi në Medinë, aty ka pasur shumë vreza. Hebrejt kanë pasur të tyren, arabët, fiset të ndryshme kanë pasur varreza të ndryshme përkatëse. Nga që Medina si qytet ishte shpërndar, andaj çdo fis e kishte varrezë të vet. Quba kishte një varrezë të asaj, pavarësisht se aty kishte edhe varrezat të vogla, por varreza e saj ishte e famshme. Fisi Banu Zafar e kishte të tyren, fisi Banu Selma kishte të tyren, dhe ndër këta Banu Saada, varreza Banu Saada ishte një ndër varrezat e domethënë ku u vendos xhamia e profetit dhe kishte shkurre dhe kishte ca varre të idhujtarëve shumë të vjetër, dhe në atë vend u ndërtua xhamia e profetit. Dhe ajo që ishte më e famshmja ndër varrezat ishte Baqiul Gharqad, dhe pikërisht atë profeti sallallahu alaihi wasallam e zgjodhi si varrezë të muslimanëve. Dhe që nga ajo kohë deri më sot, ajo ka një vlerë historike dhe do të mbetet përgjithmonë. Hazrat Ubaidullah ibn Abi Rafi tregon që i dërguari Allahut sallallahu alaihi wasallam kërkonte një vend ku muslimanët të kishin varret e tyre, dhe për këtë arsye i dërguari Allahut sallallahu alaihi wasallam analizoi, bëri një survejim të vendeve të tjera, dhe kjo krenari ishte shkruar për varrezën Baqiul Gharqad. I dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam porositi mua që unë të zgjidhja këtë si varrezë të muslimanëve, pra pikërisht Baqiul Gharqadin. Në atë kohë kësaj i thoshin Baqiul Khabkhaba, sepse kishte plot shkure dhe mushkonja, insekte pafund, kur këto insekte dhe mushkonja fluturonin për shkak të ndonjë ere ose për shkak të ndonjë ndërhyrjeve, duke sikur ato formonin një re
një tym me pamjen e tyre. Pasi u vendos varreza, ai që u varros aty i pari, siç u kam treguar edhe më përpara, ishte pikërisht Hazrat Usman bin Mazuni. I dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam vendosi një gur te koka e tij dhe tha që ky është paraardhësi ynë. Më pas kushdo që ndronte jetë, i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam pyete se ku do ta varrosnin, atëherë ai thoshte që këtë varroseni pranë paraardhësit ton Usman bin Mazunit. Baqi në arabisht do të thotë një vend ku ka shumë pemë. Në Medinë kjo varrez u quajt Baqiul Gharqad, sepse aty kishte shumë pemë. Gharqad është një pemë që në gjuhën shkencore i thon Nitraria retusa. Është një bimësi shkretëtir. Dhe asaj i thon edhe Jannatul Baqi. Jannat në arabisht do të thotë kopësht ose Firdeus. Dhe për këtë arsye tek jo arabët kjo më shumë njihet si Jannatul Baqi. Këtë shkruan Abdul Hamid Qadiri sahibi. Më pas ai thotë që ne nuk duhet të harrojmë që arabët në përgjithësi varrezat e tyre i quanin xhenet, pra kopësht. Dhe për këtë arsye beduinët këtë varrezë quanin Muqabirul Baqi. Hazrat Salim bin Abdullah rëfen përmes babait të tij që kur dikush ndronte jetë, i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam thoshte këtë çojeni tek paraardhësit tan. Usman bin Mazuni sa robi mirë ka qenë nga umeti im, thoshte profeti sallallahu alaihi wasallam. Hazrat Ibn Abbas i tregon që kur ndroi jetë Hazrat Usman bin Mazuni, i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam erdhi pranë trupit të tij dhe u përkull 3 herë, dhe pastaj ngriti kokën dhe tha me zë të lartë: "O Ebu Saib, Zoti të mëshiroft, ti je ndar nga kjo botë që nuk ke qenë i përfshirë me asgjë të kësaj bote." Hazrat Aisha radhiyallahu anha tregon që Hazrat Usman, i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam, puthi trupin e Hazrat Usman bin Mazunit kur ndërkohë dhe po qante, dhe të dy syt i lotonin. Hazrat Aisha radhiyallahu anha tregon gjithashtu që i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam pas vdekjes Hazrat Usman bin Mazunit e puthi, dhe unë kam parë, thot, që lotët e tij i binin mbi faqet e Hazrat Usmanit. Kaq shumë pra profeti sallallahu alaihi wasallam po qante. Kur të dërguarit Allahu sallallahu alaihi wasallam i ndrojet djali Ibrahimi, pra atëherë ai tha: "Alhiq bis-salfi salih Usman bin Mazuni", do të thënë bashkohu me paraardhësit tan të dëlir Usman bin Mazunin. Hazrat Usman bin Affani rëfen që i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam udhëhoqi namazin e xhenazës të Usman bin Mazunit dhe tha 4 tekbir. Disa njerëz thonë që më shumë se 3 nuk duhet të themi, por në këtë rast profeti sallallahu alaihi wasallam ka thënë edhe 4. Muttalibi tregon që kur ndroi jetë Hazrat Usman bin Mazuni dhe erdhi xhenazja e tij dhe u varros, atëherë i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam porositi një njeri që të sillte një gur. Ai shkoi edhe nuk e ngriti dot gurin që kishte zgjedhur, sepse ishte i rënd. I dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam shkoi tek ai dhe i përvishi mëngët nga të dyja duarve. Dhe Mutlibi tregon që unë e mbaj mend si sot bardhësin e krahëve të bukur të profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Edhe sikur i shoh edhe sot, kaq të qartë i kam ato duar. Edhe thot që i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam
kapi me të dyja duart dhe e ngriti gurin dhe e solli tek koka e varit të Hazret Usman bin Maz'unit dhe vendosi atje dhe tha që me këtë shenjë unë do të kuptoj, do të njoh varin e vllait tim dhe kushdo që do të vdes nga familja ime pran këtij vari do të varros. Këtë refen Sunan Abi Dawudi. Hazret Mirza Bashir Ahmed Sahibi gjithashtu përmend në lidhje me vdekjen e Hazret Usman bin Maz'unit, do të përmend disa gjëra këtu. Ai thotë që duke renditur ngjarjet e vitit të dytë pas hijretit, thotë që në fund të këtij viti i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam përgatiti një varrez për sahabët e tij në Medinë që quhet Jannatul Baqi. Më pas sahabët në përgjithësi aty u varrosën. I pari që u varros ndër sahabët atje ishte Hazret Usman bin Maz'uni. Usmani ishte ndër muslimanët e parë, ishte shumë i dëlir, i përshpirtshëm, adhurues dhe me natyrë të sufive. Njëherë ai e pyeti profetin sallallahu alaihi wasallam pasi u bë musliman që më lejoni që unë të heq dorë nga dëshirat e kësaj bote dhe nga të largohem nga bashortja dhe fëmijët dhe të adhuroj vetëm Zotin e Madhërisëm. Profeti sallallahu alaihi wasallam nuk e lejoi. Këtë ju e kam shpjeguar edhe hutbën e kaluar. Sidoqoftë, pra këtu dua të them që i dërguari i Allahut Mirza Bashir Ahmed Sahibi në vijim shkruan që profeti sallallahu alaihi wasallam u brengos nga vdekja e Hazret Usmanit dhe thuhet që pas vdekjes së tij profeti e puthi ballin dhe ai ishte i përlotur dhe pas varrosjes i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam vendosi një gur si shenjë epitafi pranë varrit të tij. Dhe shpesh shkonte në Jannatul Baqi dhe lutej për të. Osmani ishte i pari muhaxhir që ndroi jetë në Medinë. Bashortja e Hazret Usman bin Maz'unit shkroi një elegji për vdekjen e tij, e cila ishte Ya ainu judi bid-dam'in ghayri mamnun ala radiyatin Usman ibn Maz'un al-amrin بات في رضوان خالقي توبى له من فقيد الشخص المدفون طاب البقيع له سقنا وغرقد وأشرقت أرضه من بعد نعيم وأورث القلب حزنا لانقطاع له حتى الممات فما ترك له شنيد. Dhe më thënë, përkthimi i këtyre vargjeve është, o sy, derdhni lot të parreshtur për vdekjen e Usmanit, për atë njeri që kalonte natën për pëlqimin e krijuesit, për atë që ishte i pashembullt, për atë që u varros në Baqi dhe Gharqad dhe ajo u bë e pastër për shkak të mbritjes së tij. Dhe vdekja e tij më solli një breng që nuk do të mbarohet deri në vdekje. Pra këto ishin ndjenjat e bashortës së tij kur ndroi jetë ai. Hazrat Ummi Ala ishte njëri prej grave të Medinës, e cila kishte bërë bejt në pranë Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Ajo thotë që kur Ensarët hodhën short, atëherë Hazret Usman bin Maz'unin short i ra pikërisht për shtëpinë tonë. Hazret Ummi Ala thotë që Hazret Usman bin Maz'uni qëndroi në shtëpinë tonë kur ai u smur, ne kujdesëm për të, kur ai ndroi jetë, ne e varrosëm, i bëm qefin me rrobat e tij. I dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam erdhi dhe un pran ti thash, Allahu e mëshiroft
Allahu të mëshiroft o Abu Saib, pra Usman, ishte nofka e Usmanit, unë dëshmoj që Zoti patjetër të ka nderuar. Pra këto ishin fjalët e Umme Alas përpara profetit sallallahu alaihi wasallam në lidhje me Osman bin Mazunin. I dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam sa i dëgjoi e pyeti. Pra ajo vetë thoshte më pyeti, nga e di ti që Zoti patjetër e ka nderuar? I thash, o i dërguari i Allahut, tu flioft prindrit e mi, unë nuk e di. Por këto janë ndjenjat e mia. Atëherë i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam tha, për sa i përket Osmanit, ai ka ndruar jetë. Dhe unë shpresoj të mirën për të. Por për atë Zot, pra profeti sallallahu alaihi wasallam shtoi, për Zotin as unë nuk e di se Zoti si do të trajtoj Osmanin. Ndërkohë unë jam i dërguari i Allahut. Duke dëgjuar këtë, Hazrat Umme Ala tha, për Zotin, pas kësaj unë askënd nuk do ta quaj të pastër përfundimisht. Dhe kjo më brengosi shumë. Ajo thoshte që unë atë natë rasht fjeta gjumë dhe kisha ndjenja dhe isha edhe brengosur. Gjatë natës Zoti më tregoi një burim edhe më tha që ai burim është i Osmanit. Më pas shkova te profeti sallallahu alaihi wasallam dhe ja tregova ëndrrën se kështu kam parë. Profeti sallallahu alaihi wasallam tha se ky burim në fakt janë veprat e Osmanit që rridhnin atje në xhenet. Pra, edhe kjo ngjarje tregon që kjo ishte metoda e edukimit e profetit sallallahu alaihi wasallam, që ai vet i tha që me këtë vendosmëri mos thuaj për dikë që Zoti e ka falur ose ka trajtuar kështu, por pasi Allahu ja tregoi në ëndër asaj gjendjen e Hazrat Usmanit në formë një burimi, atëherë profeti sallallahu alaihi wasallam tha, po, këto janë veprat e Osmanit. Përndryshe profeti sallallahu alaihi wasallam e dinte që këta ishin sahabët e Bedrit dhe vetë lutjet e profetit sallallahu alaihi wasallam gjithashtu ishin me ta. Dhe profeti sallallahu alaihi wasallam tregoi ndjenjat e tij në lidhje me ta. Tregojnë që Allahu i Madhërisëm do t'u pranonte lutjet, por prapë se prapë ai e ndalonte tjetrin që të thoshte me vendosmëri për vendimin e Zotit. Se Zoti është i pavarur. E njëjta gjë përmendet edhe në një libër tjetër, Musnad Ahmed bin Hanbal, është por pak me shtesa, do të tregoj edhe atë. Kharija bin Zaidi tregon përmes nënës së tij që kur ndroi jetën Usman bin Mazuni, atëherë unë thash, o Abu Saib, ti ishe një njeri i lirë, edhe Zoti patjetër të ka nderuar. I dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam pyeti kush është? Thash unë, o i dërguari i Allahut, unë jam që thash. I dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam tha që çfarë të tregoj këtë gjë? Unë thash, o i dërguari i Allahut, ai ka qenë shumë i përshpirtshëm, ka qenë adhurues i madh i Zotit. Profeti sallallahu alaihi wasallam tha se ne nuk kemi parë kur në një gjë tjetër përveç sëmirës tek Usmani, por njëkohësisht profeti sallallahu alaihi wasallam shtoi, mbajini mend, unë jam i dërguari i Zotit, por për Zotin nuk e di se si Zoti do të më trajtojë mua. Tani, kush është më i dashur për Zotin se sa profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam? Por se sa druajtje kishte ai ndaj vetëmjaftueshmërisë së Allahut të Madhërisëm, ndaj madhështisë së Allahut të Madhërisëm, që ai për veten e tij thoshte që unë nuk e di se çfarë sjellje do të bëjë Zoti me mua. Atëherë, cila duhet të jetë gjendja jonë? Sa shumë
të druajtur duhet jemi ne, sa shumë vepra të mira duhet përpiqemi të bëjmë dhe më pas gjithnjë duhet të shtohemi në porulsi, duhet ta shtojmë porulsinë dhe jo krenarinë dhe jo mburjen. Dhe më pas të mbështetemi vetëm tek Zoti duke i kërkuar atij bekimin dhe mëshirën. Në Musnad Ahmed bin Hanbal gjendet edhe një rrëfim tjetër në të cilin Ummi Ala thotë që përmendet një rrëfim Osman bin Mazuni u sëmur te ne në shtëpinë tonë, ne u kujdesëm për të derisa ai ndroi jetë, ne i bëm qefin me rrobat e tij. Erdhi dërguari Allahut sallallahu alaihi wasallam dhe unë thash o Abu Saib, Zoti e mëshiroft, unë dëshmoj që Zoti të ka nderuar shumë. I dërguari Allahut më pyeti, çfarë të tregoj ty që Zoti e ka nderuar atë? Nuk e di për Zotin. I thash të dërguarit e Allahut sallallahu alaihi wasallam. Ai më tha, për sa i përket Osmanit, ai tashmë ka shkuar tek Zoti dhe unë shpresoj më të mirën për të. Por për Zotin unë nuk e di se Zoti si do të sillet me mua, edhe pse unë jam i dërguari i tij. Ajo thotë që më pas kësaj unë thash kur nuk do të quaj të pastër pas kësaj. Dhe kjo më brengosi dhe më pas përmendet edhe në këtë rrëfim e njëjta ëndër që ajo kishte parë dhe ajo ja kishte treguar edhe profetin Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Kështu që Zoti i Madhërisëm i tregoi që e kishte ngritur në xhenet nivelin Hazrat Osman bin Mazunit, edhe lutjet e profetit ishin me të. Zoti gjithmonë ja ngrit nivelet në xhenet dhe ne gjithashtu të ndjekim shembullin dhe modelin e tij. Sahabi i dytë që do të flas sot është Hazrat Wahab bin Saad bin Abi Sarh. Hazrat Wahabi, babai i tij ishte Saad, ai vinte nga fisi Banu Amir bin Lawi. Dhe ai ishte vllai i Abdullah bin Saad bin Abi Sarhit. Nana e tij ishte Mahana binti Jabir, e cila ishte nga fisi Ash'ari. Vllai i këtij sahabi, që siç u thash ishte Abdullah bin Saad bin Abi Sarh, ishte pikërisht ai shkruesi i shpalljes së profetit, i cili u bë renegat, pra hoqidor nga Islami. Në lidhje me këtë përmendet një ngjarje e famshme. Hazrat Kalifi i dytë i xhamatit e shpjegon këtë ngjarje duke thënë që profeti sallallahu alaihi wasallam ka pasur një shkrues të shpalljes, i cili quhej Abdullah bin Abi Sarh. Dhe në Siratul Halabiyya është shkruar që ky ishte edhe vëlla çumshti me Hazrat Usman bin Affanin radhiyallahu anhu. Sidoqoftë, profeti sallallahu alaihi wasallam kur atij i vinte në një shpallje, e thirrte këtë dhe i porosiste ta shkruante. Një ditë ai i thoshte ajetet 14 dhe 15 të sures El Mu'minun, dhe kur shqiptoi profeti sallallahu alaihi wasallam ajetin thumma ansha'nahu khalqan akhara, që më pas ne e shndruam në një krijesë të re, një krijesë tjetër. Atëherë ky shkruesi papritmas tha fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Zotruesi bekimit është Allahu që është krijuesi më i përsosur. Dhe ky është pikërisht ajeti 15 i sures El Mu'minun. Dhe profeti sallallahu alaihi wasallam i tha shkruaje këtë. Kjo pikërisht është shpallje. Ky fatligu nuk e kuptoi që këto fjalë janë të natyrshme dhe edhe e njëjta ishte dhe shpallje, edhe ai mendoi që nga që këto fjalë kanë dalë nga goja e tij dhe profeti sallallahu alaihi wasallam atë e bëri si shpallje, dhe kështu profeti sallallahu alaihi wasallam nauzubillah gjithë Kur'anin kështu e ka përgatitur. Dhe kështu ai u bëre negat dhe u largua dhe iku në Mekë. Pas çlirimit të Mekës, profeti sallallahu alaihi wasallam ndër ata që porositi të dënoheshin me vdekje ishte edhe ky. Hazrat Osman radhiyallahu anhu e mbrojti, e mori në mbrojtje, dhe
shpjegimi I kësaj ngjarje është që kur Abdullah bin Abi Sara mori vesh që profeti sallallahu alaihi wasallam pas lirimit të Mekës vendosi që ai të dënohej me vdekje, ai shkoi te vllai I tij qumshti dhe I tha që o vlla, përpara se profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam të vijë dhe të më vras, më merr në dorë, në mbrojtje. Dhe në Siratul Halabia thuhet gjithashtu që pra kjo shkruhet, Hazrat Kalifi I dytë shton që profeti ai qëndroi 3-4 ditë në shtëpinë e Hazrat Osmanit dhe një ditë profeti sallallahu alaihi wasallam kur merrte bejt të njerëzve në Mekë, atëherë edhe Hazrat Osmani e solli Abdullah bin Abi Sarhin dhe I tha që I kërkoi që profeti sallallahu alaihi wasallam ta pranonte bejtin e tij. Profeti sallallahu alaihi wasallam fillimisht nuk e pranoi, por më vonë e pranoi. Kështu ai edhe një herë e pranoi Islamin. Në fakt kishin shumë arsye të tjera që ai shkaktonte trazira, përhapte çrregullime dhe këto ishin arsye që ai ishte dënuar me vdekje, jo që ai kishte hequr dorë nga feja. Asim bin Umar tregon që kur Wahabi, pra sahabi në fjalë, mërgoi në Medin nga Meka, ai qëndroi në shtëpinë e Kulthum bin Hedemit. Profeti sallallahu alaihi wasallam vendosi vëllazëri mes atij dhe mes Hazrat Suwaid bin Amrit dhe ky sahab për cilin po flasim ra dëshmor në edhe ky bashkë me vllajin e tij që caktoi profeti sallallahu alaihi wasallam, të dy ran dëshmor në betejën e Meuta. Ai mori pjesë në betejën Bedr, betejën Uhud, në betejën e Khandekut, në betejën Hudaybia dhe në Khayber gjithashtu. Ai siç u thash ndroi jetë në vitin 8 pas hijretit në betejën Meuta. Do t'i tregoj shkurtimisht edhe për betejën Meuta. Në Tabaqatul Kubra përmenden të dhënat e kësaj beteje që ajo u zhvillua në vitin 8 pas hijretit. I dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam caktoi Haris bin Umairin si postier tek guvernatori I Besras, kur ai mbriti në vendin e quajtur Meuta. Shajil bin Amr al-Ghassani, I cili ishte njëri prej krerëve të kejserit caktuar në Siri, e ndaloi dhe e vrau postierin e profetit sallallahu alaihi wasallam. Përveç Hazrat Haris bin Umairit, asnjë postier tjetër I profetit sallallahu alaihi wasallam nuk u vra. Kur profeti sallallahu alaihi wasallam e mori lajmin, atij erdhi shumë keq dhe ai thirri sahabët për luftë, për betejë. U grumbulluan njerëzit, ishin 3000 gjithsej. I dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam tha që Zaid bin Harsa do të jetë komandanti juaj dhe përgatiti një flamur të bardhë dhe e porositi që aty ku Haris bin Umairi ra dëshmor të shkojnë dhe t'i thirrë njerëzit drejt Islamit, nëse ata nuk e pranojnë, atëherë t'i kërkojnë ndihmë Allahut kundër tyre. Hazrat Wahabi gjithashtu ishte pranishëm në këtë betejë. Hazrat Abdullah bin Amri gjithashtu tregon që kur I dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam përgatiti ushtrin për betejën Meuta dhe tha që Zeidi është komandanti, nëse ai do të bie dëshmor, Xhaferi do të jetë komandanti. Nëse Xhaferi do të bie dëshmor, atëherë Abdullah bin Rawaha do të jetë komandant. Ishte një hebrej aty afër, ai tha që kur e dëgjoi këtë, ai tha, shkoi tek Hazrat Zeidi dhe I tha që në qoftë se Muhamedi sallallahu alaihi wasallam është profeti I vërtet, atëherë ju të tre, asnjëri nga ju të tre nuk do të kthehet I gjallë. Hazrat Zeidi tha që unë do të vi apo jo I gjallë, kjo është tjetër gjë, por profeti sallallahu alaihi wasallam është profeti I Allahut, kjo është e vërtetë.
se çfarë ndodhi në këtë betejë, profeti Allahu i Madhërisëm vetë e njoftoi profetin sallallahu alaihi wasallam përmes shpalljes. Në lidhje me këtë kemi një rrëfim. Hazrat Anas bin Malik rrëfen që i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam tha, Zedi e mori flamurin edhe ra dëshmor, më pas Jaferi e ngriti edhe ai ra dëshmor, më pas Abdullah bin Rawaha e mori dhe edhe ai ra dëshmor. Pra kështu profeti sallallahu alaihi wasallam e njoftoi sahabët edhe ati i ridhnin lotët. Më pas tha që pastaj Khalid bin Walidi që nuk ishte komandant e ngriti flamurin edhe e fitoi betejën. Allahu ja ngrit nivelet në xhenet pa fund këtyre sahabëve. Pas kësaj do të përmend disa të vdekur të xhamatit, të cilëve do të udhëheqë dhe namazin e gjenazës sot. Gjenazja e parë është të ndjerit Malik Muhammad Akram sahibit, i cili ishte misionari i xhamatit dhe që dje ndroi jetë pra më 25 prill në Manchester. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gjenazja e tij është e pranishme këtu dhe pas namazit unë do të dal nga xhami, nga salla e xhamisë dhe aty do të udhëheq namazin e gjenazës inshallah taala. Më 2 shkurt të vitit 1947 ai lindi në Malikwal të Gujaраtit, Pakistanit, dhe në 61-shin ai vetë bëri bejt dhe u antarësua në xhamat. Në fakt vllai i tij i madh, Master Azam sahibi, e bëri bejtin edhe bashkë me të erdhi edhe ky. Unë e mbaj mend që ai kishte shkruar një artikull që kishte ardhur në Rabwa dhe duke parë atmosferën besimnxitëse të Rabwas edhe bëri bejtin edhe aty pastaj vazhdoi mësimet derisa edhe dedikoi jetën në vitin 1962. Pasi kreu shkollën e lartë, u diplomua për shahid dhe për master në arabisht dhe më vonë u caktua si misionari i xhamatit në vitin 1971. Hazrat Kalifi i tretë rahimahullahu taala shpalli nikahun e tij në vitin 1970 me Ametul Karim sahibën, që është vajza e Molvi Abdul Basharat Abdul Ghafur sahibit. Ai shërbeu në vende të ndryshme në Pakistan, pastaj në Angli, në Oxford, Manchester, Glasgow, Cardiff dhe në vende tjera, 30 vite vetëm në Angli. Gjithsej ai shërbeu 48 vite si misionari i xhamatit. Ai shërbeu edhe si zëvendës afser gjelcagah në të gjelcësalanës së Anglisë. Nga 71 deri në 73-shin shërbeu në Pakistan, më pas nga 73 deri në 77 shërbeu në Gambia të Afrikës, nga 77 deri 79 përsëri u kthye në Pakistan për të shërbyer në Karachi, pastaj nga 79 deri në vitin 80 shërbeu në Rabwa dhe shërbeu në zyrën qendrore të Tabshirit, nga 80 deri në 83-shin shërbeu përsëri në Nigeria për të shkuar në Afrikë dhe më pas u kthye në Rabwa për të shërbyer deri në vitin 1989. Nga 89 e deri në vitin 2018 ai shërbeu në Angli në vende të ndryshme. Kështu që në fakt në 2007 ai doli në pension, por pastaj u punësua dhe vetëm në 2018 për shkak të sëmundjes, jo se hoqi dorë nga dedikimi, sepse nuk ka hequr dorë asnjë dedikimi, por sëmundja e bëri të pamundur vazhdimin e shërbimit. Kështu që ne mund të themi që ai deri në frymën e fundit shërbeu xhamatit me frymën e dedikimit në rrugën e Islamit. Amir sahibi i Anglisë thotë që ai ishte shumë punëtor dhe shumë i bindur, ishte i butë dhe çdo shërbim që i ngarkohej atij e bënte me përgjegjësi të plotë dhe pastaj edhe raportonte. Në Manchester ai kur ishte bëri një punë të madhe për të grumbulluar fondet për ndërtimin e xhamisë Darul Aman atje. Ataul Mujib Rashid sahibi thotë që Akram sahibi ishte me virtyte dhe ishte shumë besnik, i dëlirë dhe
ishte i vrullshëm edhe në tabligh dhe ishte shumë i lartë në bindje ndaj pozitës së kalifatit, ishte shërbëtor i vërtet. Majid Sialkoti sahibi shkruan që ai kishte shumë virtyte, gjëja më e spikatur ishte që kishte bindjen e palëkundur ndaj kalifatit. Kishte një pasion të zjarrt për të bërë tabligh. Sialkoti sahibi shkruan që edhe në kur ishte student, kur shkonte për pushime, edhe gjatë pushimeve bënte tabligh, madje shkonte në përfshatra të ndryshme dhe Sialkoti sahibi thotë që në fshatin tonë erdhi dhe shërbeu sikur të ishte një misionar, pavarësisht se po kalonte ditë pushime. Aslam Khalid sahibi që shërben në zyrën e private secretary sahibit këtu në Londër, shkruan që Indjeri ka qenë edhe i afërmi im për shkak të martesës, pra ka pasur lidhje me familjen me familjen e nusës së tij dhe ai thotë që kudo që ka shërbyer Ndjeri krijoi një dashuri në zemrat e njerëzve për vete. Sidomos me djem të rinj ka punuar shumë dhe ata djem me të cilët ka punuar tashmë u rritën dhe u martuan, u bën me fëmijë dhe duke treguar një shembull se çfarë lidhje kishte ai me antarët e xhamatit, tregon një ngjarje, thotë që Indjeri më ka thënë disa herë që një natë një djalë që ishte martuar dhe në orën 3 të natës më mori në telefon dhe më tha mua që i kishte lindur djalë dhe ai për herë të parë ishte bërë baba. Akrem sahibi, pra Indjeri, thotë që mua më ra në ndërmend që çfarë kohë është kjo që ai po më njofton, mund të priste deri në sabah. Por fjalia e dytë e atij djaloshi më mbylli gojen, sepse më tha që Imam sahib, unë kisha bërë zotimin që kur të bëhesha baba për herë të parë, juve do t'ju njoftoja, edhe pastaj do ta njoftoja babain tim. Dhe misionar sahibi thotë që kjo më mbylli gojen dhe alhamdulillah që kaq shumë dashuri kishin në zemrat e këtyre të rinjve për këtë Imam sahibin që ndroi jetë. Dhe pasi e mbylli telefonatën, tha që para se të mbyllte telefonatën, tha që tani unë do të njoftoj babain. Allahu ja ngrit nivelet në xhenet vazhdimisht dhe u dhën durim kuraje familjarëve. Siç u thash, xhenazia e tij është e pranishme këtu. Unë do të dal nga xhamia dhe pastaj do të udhëheq xhenazen. Xhenazia e dytë është e ndjerit Chaudhry Abdul Shakur sahibit, misionari i xhamatit. Ai ishte djali i Chaudhry Abdul Aziz sahibit. Ndroi jetë më 12 prill. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ai lindi më 10 nëntor të vitit 1935. Ishte ahmediani lindur. Gjyshi i tij në vitin 1901 pranoi xhamatin. Abdul Shakur sahibi pasi kreu shkollën e mesme, u regjistrua në fakultetin e xhamatit dhe kreu si misionar dhe në vitin 1956 dedikoi jetën. Më përpara ai punonte si daktilografist në një stacion treni. Në 62-shin kreu fakultetin e xhamatit dhe në 63 dhe u diplomua me shahid dhe nga në 63 në vitin 1963 u caktua si pra në vakalet Mal Thani. Pastaj nga 64 ai u vendos në kontinentin afrikan, u shërbeu në Sierra Leone për disa vite deri në 68, nga 70 deri 73 në Gan, nga 75 deri 78 në Gambia dhe nga 80 deri në vitin 1986 në atje dhe më pas edhe në Liberia shërbeu si misionari i xhamatit dhe si emiri dhe i këtyre vendeve. Në vitin 1990 ai do të caktohej si zëvendës vakilu Tabshir dhe më pas zëvendës vakilul Mal Thalith dhe më pas sekretari Committee Abad
më pas Naib Vakilul Malthani e të tjera. Ai doli në pension në 2004 dhe më pas u ripunësua, pra u ridedukua, por për shkak të sëmundjes së syve në 2004 përfundimisht doli në pension. Djali I tij, Dr. Abdus Sabur Sahibi, që është në Amerikë, thotë që ne kemi parë babain ton si misionar në vendet afrikane, sidomos në Liberia, kur ai ishte amir dhe missionary in charge. Gjithmonë e bënte edhe ishte I palodhur, hutbet I përgatiste me shumë përpjekje, librat e xhamatit, Kuranin dhe Biblën, gjitha I lexonte dhe nxirrte referencat. Kishte shumë aftësi për të bërë tabligh me të krishterë dhe me muslimanët e tjerë, dhe pavarësisht nga të ardhurat e pakta, të gjithë ne ai na edukoi dhe na arsimoi. Mahmud Tahir Sahibi, që nga Pakistani, thotë që ishte një njeri I heshtur dhe mirë, po ishte edhe këshilltar shumë I denj. Naib Vakilu Tafshir Sahibi, Khalid Sahibi, thotë që ishte shumë I përulur, shumë I pastër si njeri dhe ishte besnik I kalifatit. Haider Ali Zafar Sahibi, që tani është zëvendës emiri I Gjermanisë, ai thotë që Abdul Shakur Sahibi ka pasur virtyte të shumta. Përullësia dhe thjeshtësia ishin ato që I mbizotronin në ato virtyte. Ishte njëri parimor dhe në Liberia organizoi librarinë e xhamatit dhe të ardhura që ka pasur nga ajo arriti të ndërtonte xhami dhe shtëpinë e misionit, dhe në një vend shumë të vogël arriti të ndërtonte të gjitha këto dhe I përdori hapësirën siç duhej. Më pas edhe gjatë ndërtimit të xhamisë së xhamatit edhe vetë punoi si punëtor, si murator. Pra së pari u përpoq për të nxjerrë të ardhurat, më pas shërbeu si punëtor për ndërtimin e xhamisë. Në vitin 1986 Haider Ali Sahibi thotë që kur unë e mora detyrën dhe ne organizuam një lëm të mirë për nder të tij, ai në fjalën e tij tha që nuk kam asnjë privilegj, por misionari I mëparshëm e bleu tokën, pra Zoti I dha mundësi që të blinte tokën. Unë erdha më pas për të ndërtuar objektin dhe tani jeni ju në radhë që do ta shfrytëzoni këtë objekt. Pra këto janë bekimet e Zotit, e kështu ai përfundoi fjalën. Ai kishte bërë dhe vesiat përveç bashortes la pas 2 vajza dhe 3 djem. Allahu ja ngrit nivelet në xhenet të ndjerit. Gjenazja e tretë e Gaib është e Salih Muhammad Sahibit, misionar lokal të xhamatit që ndroi jetë më 21 prill të këtij viti. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Stërgjyshi I tij nga nëna, Allah Bakhsh Sahibi, ishte sahabi Mesiut të premtuar alayhi salatu wasalam, I cili e pranoi bëri bejt në dorën e Mesiut të premtuar alayhi salatu wasalam, duke parë shenjat e eklipsive të hënës dhe të diellit. Gjyshi I tij dhe babai I tij gjithashtu kanë qenë misionar të xhamatit, muallimin. Ai lindi në vitin 1959 dhe në 67-ën u përpoq të regjistrohej në fakultetin e xhamatit, por për shkak të moshës së madhe nuk ju dha kjo leje. Prandaj më pas u punësua në një mulli. Djali I tij shkruan që gjyshi im Malik Ghulam Muhammad Sahibi kur e vizitoi e pa që atmosfera nuk ishte e mbar për të, e porositi që ta linte punën dhe të dedikonte jetën për të bërë misionar lokal. Kështu që ai e la punën dhe erdhi në qendrën e xhamatit dhe në atë kohë ai ishte I martuar dhe kur ishte në punë merrte 450 rupi në muaj dhe kur u bë misionar lokal I xhamatit do të merrte 135 rupi në muaj. Pra gati 1/4
asaj që merrte më përpara, por thoshte me shumë nderime që Zoti më ka nderuar me këtë që më ka planuar si i dedikuar në rrugën e tij. Ai u caktua si misionar në Neger Parker në vitin 1989. Shërbeu në rrethana shumë të vështira. Djali i tij, që tani është misionar i xhamatit, shkruan që nëna ime tregonte që kur ata u caktuan në Neger Parker, shtëpia e misionarit prej një kohe të gjatë ishte mbyllur dhe ishte shumë e vogël, dhe për këtë arsye babai nga shumë larg sillte ujë, se nga që ishte shkretëtir, edhe gjatë natës të dy prindërit përgatisnin tulla prej dheu dhe gjatë ditës ndërtonin muret. Pra ai shërbeu në zonat e Sindhit ku është shkretëtir sepse nuk ka as ujë, nga shumë larg sillnin ujë dhe gjëra të tjera që dhe më pas arritën ta ndërtonin edhe shtëpinë e misionit, dhe për gjithë këtë nuk i kërkuan asgjë nga xhamati. Gjithë këtë situatë vetë përballuan. Djali i tij vijon që në Neger Parker, ku ky fshat ishte shumë i thellë, kur vinte për mbledhjet e xhamatit në qytetin afër, merrte gjitha gjërat e shtëpisë dhe edhe ilaçet e homeopatisë që të kthehe në fshat, sepse aty nuk ishte asnjë mundësi. Dhe një herë kur po kthehe në këmbë dhe do të kalonte një shkretëtir, dhe në atë kohë ata shikonin shenjat e këmbëve dhe do të ndiqnin rrugën, dhe një herë ai e humbi rrugën dhe pas pak kohe i mbaroi edhe ujë dhe nga lodhja i rand fikët dhe aty u rrëzua. Më pas dy njerëz kaluan në deve e pan që ishte një njeri i rrëzuar. Kur ju ofruan, thanë me njëherë që ky që ka doktor Sahibi, sepse ishte bërë i famshëm për shkak të ilaçeve të homeopatike që u jepte njerëzve me emrin doktor Sahib. Dhe ata me njëherë i dhanë ujë, e morën në fshatin e tyre dhe të nesërmën e sollën në shtëpinë e tij. Ai gjithnjë i porosiste njerëzit për namaz, edhe vetë ishte shumë i përpikt, më falte çdo ditë namazin e tahajjudit, madje edhe ditën kur ndroi jetë fali namazin e tahajjudit. Ishte shumë njeri i sjellshëm, edhe ata që i bënin keq nuk i kthente me të keqen. Përpiqe që të krijonte kontakte me njerëz sa më shumë, dhe ishte shumë besnik dhe i ndershëm, aq sa që njerëzit vinin dhe atij ja linin parat si porosi, si amanete. Përpiqe të zgjidhte mosmarrveshjet e njerëzve. I ndjeri kishte bërë edhe testament dhe ai la pas bashkëshorten dhe 3 djem dhe 3 vajza. Djali i tij, Mubarak Ahmed Munir Sahibi, është misionar i xhamatit në Burkina Faso dhe për shkak të shërbimit larg nga vendi nuk arriti të shkonte as në vdekje të babait të tij në Pakistan. Allahu ja ngrit nivelet në xhenet, e mëshiroft dhe i mbuloft me faljen e tij, dhe fëmijëve të tij u dhënë mundësi të shërbejnë me atë pasion dhe me atë sakrificë që ka pasur ai. Gjenazja e 4 ghaib është e Muveshe Juma Sahibit, që ishte nga Tanzania. Ai ndroi jetë më 13 mars të këtij viti, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ai lindi në vitin 1933 ose në 34 në Morogoro të Tanzanias. Në 67-ën ai e pranoi xhamatin. Ngjarja e pranimit të tij është që ai ishte mes dietarëve sunni, pra mes ulemave sunni, të cilët organizonin khatam dhe
akika të vdekurit dhe ai ankohej dhe thoshte se ku e gjeni ndonjë doktrinë ose ndonjë referencë në hadithet e Profetit sallallahu alaihi wasallam, por dietarët ose ulemat e bënin këtë sepse në mënyrë që të krijoheshin mundësi të ardhurash për ulemat. Pra ati i vinte keq që ata, pra ulemat, për interesin e tyre kishin sajuar këto risi dhe rinte i mërzitur për shkak të gjendjes së muslimanëve. I lutej Zotit, o Allah, zbrite tash Hazrat Isain alayhis salam në mënyrë që ai ta ringjallë edhe një herë islamin. Mishneri i qartë sahibi thotë që sipas atij vet ai u takua me misionarin e xhamatit që në atë kohë ishte Jamilur Rahman Rafiq sahibi, që sot është Vakilul Ishaat në Pakistan. Edhe kur u takua me të, ai i tha për hadithin e Profetit sallallahu alaihi wasallam që ai që vdes pa i njohur imamin e kohës ka psuar vdekje në ignorancë. Ai u shqetësua dhe pasi studioi e kuptoi që imami i kohës ka ardhur dhe pa u vonuar erdhi dhe bëri bejt. Pas bejtit kthye në fshat, bëri tabligh vëllezërve dhe motrave të tij, edhe ata i bëri Ahmedian pak nga pak, dhe të gjithë i grumbulloi në xhamatin. Dhe gjatë atij viti ndoroi jetë vllai i tij, gjatë atij viti pranoi xhamatin vllai i tij që tashmë ka ndruar jetë, dhe gjithashtu dhe bashortja. Indjeri ka pasur kundërshtime shumë të ashpra, por ngadal njerëzit filluan të grumbulloheshin rreth xhamatit dhe fshati Mëkuni u vendos si një fshat me antar të xhamatit. Misionari i xhamatit shkruan që tashmë xhamati i këtij fshati është një prej xhamateve shembullore në gjithë rajonin. Pasi e pranoi xhamatin, ai me çdo fjalë dhe me çdo vepër tregoi që ishte një Ahmedian dinjitoz dhe ishte një antar i devotshëm dhe flijues ndaj kalifatit. Kishte shumë pasion për të bërë tabligh dhe nuk linte asnjë mundësi pa shfrytzuar për të bërë tabligh. Edhe në çandat ishte ndër të parat që paguante kontributet. Çdo herë rinte në këtë shqetësim që si ti jepte kontributet dhe thoshte se kjo dynja është e përkohshme dhe nuk ka asnjë vlerë. Ai kishte bërë edhe vasiat, pra kishte bërë testament dhe njerëzit e tjerë nxiste që ta bënin testament. Ishte shembull edhe në faljen e namazit dhe i merrte në xhami fëmijët, niprit e mbesat, edhe tahajjudin e falte me shumë pasion, i mbante mend shumë nga lutjet e Profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam, librat e Mesit Premtull Islam i lexonte me shumë pasion. Djali i tij Shamun sahibi, që është pedagog në Xhamia Ahmedia Tanzania, thotë që nga viti 1987 deri në vitin 1990, ne 3 vëllezër ishim student në Xhamia Ahmedia të xhamatit në Tanzania dhe mbajmë një ditë ne të 3 gjatë pushimeve diskutuam që njëri prej nesh duhet të hiqte dorë nga studimet në xhamia edhe të rinte me prindërit për të ndihmuar në punë të përditshme. Dhe pastaj ja përmendëm edhe babait. Ai thotë që unë nuk e harroj dot atë ditë. Babai sa në dëgjoi u zemrua ashpër dhe tha që keni frikë ndaj Zotit dhe mbështetuni tek ai. Vazhdoni studimin tuaj dhe mos u shqetësoni për ne. Pra ka fryrë një shfrym të sakrificës edhe tek fëmijët indjeri. Allahu
më shroft dhe e falt dhe ja ngrit nivelet në xhenet dhe pasardhësit e tij gjithashtu i bëft shërbëtor të vërtet të Islamit. Siç ju thash, unë do t'i udhëheq xhenazën e këtyre që kam përmendur, kurse një xhenaze është e pranishme që është ajo e Malik Akram sahibit, edhe unë do të dal nga xhamia dhe ju këtu do të qëndroni edhe këtu do të falni namazin duke qëndruar po në xhami. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.